Për shkallëzimi i konfliktit me Iranin ka tronditur tregjet globale të naftës dhe gazit duke shkaktuar rritje të ndjeshme të çmimeve të energjisë në Europë. Megjithatë, ndikimi nuk është i njëjtë në të gjitha vendet, pasi struktura e prodhimit energjetik ka luajtur rol vendimtar. Reuters në një artikull mbi këtë fenomen, ku merr shembullin e Shqipërisë dhe thekson se prodhimi i lartë nga hidrocentralet, që siguron mbi 90% energjisë elektrike, ka ndihmuar në mbajtjen nën kontroll të çmimeve. Lumi i Drin, i cili zbret përmes maleve të Shqipërisë veriore, po vepron si një lloj mburoje, nis kështu i Reuters. Sipas të dhënave krahasuese në Europë, vendet me peshë të madhe të burimeve të rinovueshme kanë qenë më të mbrojtura nga luatjet e forta të tregut. Në të kundërt, ekonomitë që mbështeten në gaz dhe naftë janë përballur me rritje të mëdha. Italia ka regjistruar një rritje mbi 20% të çmimeve me shumicë të energjisë elektrike, ndërsa në Gjermani çmimet janë rritur mbi 15%. Kjo ka shtuar presionin inflacionist dhe ka rritur shqetësimet për një ngadalësim të mundshëm ekonomik. Ndërkohë, Franca dhe Spanja kanë përjetuar zhvillime më të qëndrueshme. Franca e mbështetur kryesisht në energjinë përthamore ka shënuar rritje më të kufizuara, ndërsa Spanja, fal zgjerimit të shpejtë të burimeve të rinovueshme, ka regjistruar edhe ulje të çmimeve. Në artikull shkruhet se kriza aktuale mund të rrisë diferencat mes tregjeve energjetike në Europë, duke e goditur më fort vendet me varësi të lartë nga importet e karburanteve. Në të njëjtën kohë, situata mund shërbesë nxitje për përshpejtimin e tranzicionit drejt energjisë së gjelbër, ndërsa Bashkimi Evropian po shqyrton masa për të mbrojtur familjet dhe bizneset nga rritjet e kostove. Përtej detit Adriatik, nga Shqipëria, Italia, e cila gjeneron më shumë se 40% energjisë elektrike nga gazi, ka parë një rritje prej më shumë se 20%. Vendet e varura nga gazi si Italia, Gjermania dhe Greqia kanë të gjitha një nivel të prodhimit të energjisë diellore, por mbështetja e tepruar tek dielli shkakton atë që quhet kurba e Rossës, ku çmimet janë të ulta në mes të ditës, por rriten në mëngjes herët dhe pasdite vonë. Ndërkohë, vendet prodhuese të qymyrit si Polonia dhe Serbia gjithashtu kanë përfituar. Në Greqi, e cila ka prodhim të fortë diellor, operatori i rrjetit elektrik dëshiron që një central me linjit i planifikuar për mbyllje të qëndrojë hapur të paktën edhe një vit për shkak të konfliktit në Iran. Goditjet e çmimeve të energjisë për familjet pritet të jenë më të zbutura se sa rritjet në tregjet me shumicë për naftën dhe gazin, thonë analistët, pasi mund të duhen muaj që këto rritje të reflektohen në sistem. Kontratat italiane të energjisë elektrike me shumicë janë rritur më ngadalë se çmimet e gazit dhe naftës që nga fillimi i luftës në Iran. Komisioni Evropian ka zhvilluar plane për të ulur taksat e energjisë elektrike, ndërsa kërkon të zbusë pasojat nga lufta, megjithëse zyrtarët dhe analistët paralajmërojnë se kostot shtetërore mund të rriten si rezultat. Konsumatorët që tashmë po përballen me rritjen e çmimeve të karburanteve të bazuara në naftë janë të shqetësuar për energjinë elektrike më të shtrenjtë. Në Kipro, ku familjet paguajnë disa nga çmimet më të larta të energjisë elektrike në BE, furnizuesi kryesor i energjisë sheh që çmimet rriten deri në 20% deri në gusht, pjesërisht për shkak të vet kurbës së Rossës. Kur shpërtheu lufta në Iran, kostot e karburantit për Marios Jorgo, një operator makinerish në një shtyp shkroj në Limassol, u rritën deri në 20%, duke e detyruar atë të linte një nga punët e tij dhe të gjente një punë tjetër më afër shtëpisë. Faturat e energjisë elektrike tashmë i kushtonin 200 euro në muaj. Ai nuk është i vetëm. Nico Vani, 47 vjeç, drejton furrën Lanave në Castiglion Fiorentino, Itali. Kompania përdor rreth 2000 litra naftë në muaj për shpërndarje dhe furrat e saj funksionojnë me gaz. Furnizuesit kanë njoftuar tashmë rritje të kostos së majas, letrës dhe plastikës, dhe kjo para çdo rritjeje të çmimeve të energjisë. Në Shqipëri, banorët pranë digës së lartë të hidrocentralit të Vautodejas bëjnë shaka se energjia hidrike është vetmja trashëgimi pozitive e dekadave të sundimit komunist në vend. Varësia e madhe e Shqipërisë nga energjia e rinovueshme, veçanërisht energjia hidrike, ka luajtur një rol vendimtar në mbrojtjen e vendit nga efektet më të këqija të krizës, tha Ministria e Energjisë e Shqipërisë në një deklaratë, megjithëse pranoi se vendi nuk është imun. Vendi ende importon energji kur kërkesa arrin kulmin dhe konsumatorët mbrohen nga subvencionet e çmimeve nga qeveria.